Me na prek. It was at this moment that he knew he fucked up. Am do. Qa, you died. Mo, bre! Se. Mo! Ah, manguli! Hej, sëmbera, mirë se prapa dhe me një video. Ademi knej, okej, kështu që, sëmbera, për këtë video kena nevoj për një clickbait. Clickbait i është i thjesht. Jena të i sfidu këtë youtuberat shqiptar me luqet loj. Jam të e sfidu Alkingzin, jam të e sfidu Goffin, jam të e sfidu Shqip Gamingin, jam të e sfidu edhe Mecin. Edhe kejt ton jam të i sfidu, bruda, për me luqet loj. Edhe mi mposht paktën bossat e levelit par. Kështu që e di që loja do këtë që është e lekt. Ama besom një kur pju thom, nuk është e lehtë, miq të dashur. Shifëmi. Mirë se erdhët edhe me një video. Ademi knej, edhe sot jemi duke luajtur Cuphead. Në Poloni, bruda, që t'loj, e kam lu qatë shumë, sa që kena dek 2633 herë kena dek në që t'loj. Që kjo loj, së mbera, është loj jo normale, bro. Shumë loj e fort, amo po ashtu është edhe loj e vështirë. Kështu që, së mbera, nëse doni me bo ma shumë video si që kjo, mos me bo like, share, subscribe të atë mira. E di kom thonë që s'kam me bo më video normale, amo bro, jam bo addicted mas qësaj lojes. Po du me lu qët loj. E për që ato kom lyp mi arsyetim se qysh me lu qët loj apet, pe fillimit. Edhe arsyetimi është me lu për video. Kështu që jena të lu Cuphead, miq të dashur. Kena mja qu fundin. Normal, janë qët video. Kështu që, miq të dashur, me se me bo like, share, subscribe, follow të natë mira. U, nuk po muj me marrë qëto. Sa mberem të dash me ble një super fuqi, po nuk po muj me ble për shkak se nuk e kom kry tutorialin. E tash të domi mu kthym rapa me përfundu tutorialin. Po vejna këtu në tutorial. Këtu e marrëm coinin edhe tash të dalëm jashtë. E tash, mi që dashur, i kena 4 coina. E me qëto 4 coina, mi që dashur, që kena me bo është shumë e thjesht. Kena me shku në shop. Superfuqia e parë, ja ku është, bam, e blejtëm superfuqin e parë, bro. E tash me qëtë superfuqi kena me mposht bossin e parë. Ja ku e kena superfuqin, vim këtu. Kjo loj ka dal moti, tash po lujnë simple, po lujna direkt regular. Pak ma vështirë. Qa? Mira. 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 Super. Tash e kem që të bossin shumë easy. Hajde të shofëm. Tash t'i garant juve që kjo i pjudo këtë e lekt, aden. Ama nuk është e lekt. E lekt është ketë veç pse që të boss fight e kom lu në një 400 herë, bruda. Që të boss fightin e pare e kom lu një 400 herë, brud. E normal mu më vjen shumë a let, se i di kejt senet. Po edhe ju nësë më këshuni mu keni mi mësu senet. S'guxon as një karot me na prek! It was at this moment that he knew he fucked up. Kesh të dek! Deka vence. E hupa një HP. E hupa një HP. Knockout i por! Është fight i por më do këtë. A më të lu për herë por qëtë mision. Veç pak, hajde të shofëm. 1 minutë e 38 sekonda. Kate Perry, Super Meters, hajde. O, të lut na jepë ma. Yeah, a bruda. Bossi por, brud, first try e mytëm bossin. Djem, nëse pju do këtë e lehtë që kjo, veç do vlandojeni një herë lojën, bruda. Edhe kallzomni, a është e lehtë ajo? E tash së mbira, pa qare e kom me kry që të run and gun. Edhe që kjo që tu tash kam ju do ke lehtë juve, amo prap ju thom, majni men se mo, ja, mdo këtë, prit. Që t'loj e kom lun laptop, djem. Për që ato pak settingsat pak ma ndryshe që tu. Mo! Mëre, a muj me kry tash qëtë mision une? Djem, nuk jam të dasht me dek 2700 herë apet. Mo, më sëm prik! Dek, dek, dek! Mo, më sëm prik! Qysh? Ha! Bravo! Edhe që kjo ke first try, djem. Nuk është që kom provu që peser. Ua, bruda, s'di pse, brud. A den dy qysh s'kom mujt me kry qëtë mision. E kështu është shumë mision i lejt, bruda. Po s'pe di pse s'kom mujt me kry. Po kena me shku muzeum për me hap, tash keni me pa. Me qëto kena me hap, brut, superin. A e keni pa qatë topin që shtu që e bonëm të voglin, tash të kena me pas një ma të madhe. Kështu tash të qa domi me bo është veç me kësy për mi fantazma në kryt atynve. Edhe qashtu mujna me hap superin. Edhe normal, në qëtë loj janë tri supera, tri levelat superave: Super nishi, dyshi edhe super treshi. Që gati e murëm superin, mi që dashur, po që victory. Gosh, I don't know how to thank the boys for saving me, bla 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 bla. Hop, ta shumë jep një super. Tash të shkojmë me shift që të poshtë, ja ku është superi par, e bojna equip, edhe e kemi superin, edhe po ashtu, na qilet që ky Grim Reaperi, me qëtë Grim Reaper, bruda, na mujna me shku tash me lu DLC, që normal, une tash nuk kom me këshyr qëtë pjesë qëtë, po edhe për një sen tjetër kena marrë që tu në qëtë ishullin e DLC-s tash për momentin, tash kom ju kalzu për qa, veç shumë keq, brut, që s'un pe boj skip. Nuk është e rëndësishme kjo. Tashti, e kena charmin e par është Astral Cookie. Edhe me qëto, na tashti mujna mu bo që ajo qika, brut, që e keni po. Edhe këtu, jom të dasht me bo unë e diçka. Është një si easter egg ose qa mi thonë, s'pe di. Hop, ja ku e kena gold coinin. Loja komplet zgot një orë e diçka, bruda. Me kon pro është esenca, me dasht me bo speedrun. E kështu, bruda, s'ki shanse, brut. Është shumë, shumë loj, shumë e rëndë, bruda. E tash së mbera i kena 6 coinsa, me qëto 6 coinsa jom të dasht me ble një ability tjetër, djem. Okej, së mbera jom të dasht me ble qët fuqi tash. Kështu që kthehemi mrapa, edhe pse që ajo e kuqja shumë më pëlqen, ajo si treshe që shtu që u dok, bruda. Amo, më doket që kjo është pak ma e mirë që tu në qëtë boss. Tash të kena me luftu, djem, edhe me një boss tjetër. Që ky boss, bruda, në qëtë boss na kena dek 30 herë, bro. 30 herë kena dek, veç të që ky. 30? Ma shumë se 30, bruda. 30 iq në ashta. 30 iq po. Mira. Që ne e kena superin, po a, far superi e ka mërë që kjo qika s'pëdi? Ja, gabova. Gabova. A mdo këtë së desht me lu me që qikën që tu. Që, ju dajt. A mdo këtë ko me dek plotere, bro. Ah! Ah! Niq! Ah, mo, bredaj! Misclick! Misclick apet! Së një klikova tjetrën! Së në përdora. Bravo! Ah, harova që e ka ultin pa lidhje kjo. Mo! Hehe, bona bëdoll! Bona bëdoll, mare bëdoll! Bona bëdoll, mare bëdoll, knockout! I pas ka zgot pak si shumë, bro. A minus. Nuk ka keq, bro, nuk ka keq, bro, da. Hajde, djem, të provojna edhe një boss fight. I. Okej, ky boss fight është problem. Ma! I! I! Ma! Ma, bre, jash! Kur u rritën që to? Qështu? Ma, bre! Double jump prap. Ma! Ah, manguli! Oh, yes! Oh, zot! Knockout, bro! Kuku jash! Yeah, baby! Super, miq të dashur. E përfundova edhe këtu. E murëm edhe qëtë contract, a muj me hik qëtë, pse nuk po muj? Djem, që tu është një gold, a jeni të e po, pos po muj, bruda, me marrë, nuk po di pse. Edhe, djem, që tu të që kjo dojsti që jeni të e po, është IL numër 2, por tash nuk mujna na me shkua nena për shkak se e kemi hala pa kry qëto, që të fightin nalt, dy fighta më do këtë janë nalt, a nuk e di sa janë, veç pak të shumë, veç një sekond. Jo, një fight më do këtë është. Ky këtu qa është, ky më do këtë na kallzon po qysh me vëzit aeroplane e kësisane. Këto mujna me lu për shembull në live stream ose në videon e radhës nëse doni me po me qëtë loj. Që jo, ja nisi për qefi me lu prej fillimit. Këtu e kemi edhe një boss tjetër. Nice, bruda. Është shumë shumë loj e qartë, brut. Shumë e kom lu qëtë loj. Kështu që kisha pas qef m'ju pëlqy që kjo loj juve edhe me dasht ju me pa hala video pej me qëtë loj. Kështu që sëmbera, faleminderit shumë që keni pa qëtë video. Mos harroni me bo like, share, subscribe, follow në Instagram, ademi knejt. Dua shumë, sëmbera. Shifemi në për video tjera edhe bye bye.